kurit dalin për mas sigurie, detaje do të na e përcjellë kolegja Klodiana Lala përsëri në një lidhje dhe raportim të drejtë për drejtë. Klodi, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Nisida. Marson Murataj, administrator i Ziko Kompani, Hasan Saliu, shoferi kësaj kompanie dhe Gzim Kalaja, po shoferi kësaj kompanie, kanë dalë ditën e sotme përpara gjykatës së Tiranës pasi dyshohen për akuzën e trafikut të narkotikëve kryer në bashkëpunim. Bëhet fjalë për disa kontener me banane të nisur nga Ekuadori në drejtim të Italisë, ku janë ndaluar në Gjoja Tauro dhe më pas në drejtim të Durrësit. Konkretisht sipas hetimit rezulton se shoferi Hasan Saliaj drejton të kamionin me targa AA126RE, kur në orën 18:30 minuta në Romanat të Durrësit, sipas të dhënave të drejtanishme, rezulton të jetë ndaluar nga 4 persona me kapuça të zinj dhe me gol të mbyllur deri tek pjesa e hundës, të cilët i kanë thënë jemi shteti, hape krahun këtu. Në këtë mënyrë, duke e kërcënuar, shoferi Saliaj ka ndaluar kamionin. Njëri prej personave të maskuar është ngjitur në gabinën e kamionit dhe ai e ka kërcënuar duke i thënë mbyllë gojën se ndryshe do të të zhduk familjen. Sipas dëshmisë së dhënë në prokurori nga shoferi Saliaj, rezulton se 3 persona të tjerë kanë hyrë në pjesë, kanë hapur kontenerin dhe kanë filluar të kontrollojnë në mesin e arkave me banane për afro 30 minuta. Më pas, ato janë larguar për në drejtim të Durrësit. Shoferi fillimisht nuk e ka denoncuar ngjarjen, duke pretenduar se ishte i shokuar, i traumatizuar, por nga ana tjetër kishte frikë edhe për familjen e tij. Ai e ka dërguar, ai ka marrë më pas në telefon drejtuesit e kompanisë, fillimisht ka pretenduar se i kishte në rën goma dhe konkretisht dy goma nga ana e pasagjerit dhe për këtë arsye ka kontaktuar punonjësit e tjerë të kompanisë. Kështu që në ndihmë të tij sipas hetimit pretendohet se ka ardhur shoferi i dytë Gzim Kalaja, i cili ka mbërritur rreth orës 23:30 të mbrëmjes duke bërë ndrimin e gomave dhe së bashku janë kthyer në ambientet e kompanisë. Në momentin që ka mbërritur aty, Gzim Hasan Saliu ka mbyllur kontenerin, ndërkohë që Gzim Kalaja është larguar për në banesën e tij. Të nesërmen, sipas hetimit të prokurorisë, rezulton se shoferi ka informuar Marson Muratajn duke pretenduar se kishte një problem shumë të madh, po pa i dhënë detaje. Në momentin që është hapur konteneri, aty është konstatuar që kishte një rrëmuj të madhe dhe arkat me banane ishin tërsisht të shkatruar. Në këto momente, Marson Murataj, sipas dosjes hetimore, ka kërkuar dhe ka insistuar që konteneri të kthehej në port, por duke qenë se situata nuk ishte normale, sipas hetimit, ai ka informuar administratorin kryesor të kompanisë dhe ky i fundit ka telefonuar drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Gledis Nano duke i sqaruar situatën dhe nga ana tjetër ka kontaktuar edhe me shefin e krimit organizuar në policinë e shtetit, zoti Tonin Vocaj. Në këto momente, policia ka zbarkuar në ambientet e kompanisë Ziko SHA në Vaçar, ku është bërë edhe kontrolli të gjithë kontenerit. Aty ka rezultuar se në 7 arka me banane në pjesën fundore ishin të vendosura 100 pako me lëndë narkotike e dyshuar kokainë. Në fakt që në momentet e para, kur punonjësit e ngarkim shkarkimit të monitoruar nga policia kanë bërë edhe shkarkimin e bananeve, kanë konstatuar se disa nga arkat janë më të rënda se të tjerat e për këtë arsye kanë vendosur që t'i ndajnë më njanë dhe në fakt gjatë kontrollit ka rezultuar në finale se ishte fshehur në to një sasi prej 117 kg lëndë narkotike e llojit kokainë. Policia ka operuar me arrestimin e Marson Muratajt dhe shoferve Hasan Saliu dhe Gzim Kalaja, të cilët janë duke u përballur në këto momente për masën e sigurisë. Prokuroria ka kërkuar arrest me burg. Në fakt ajo çfarë duhet sqaruar ka të bëjë pikërisht me faktin se janë shumë detaje të paqarta, sepse nga hetimet ka rezultuar më pas se plumbça e kontenerit ishte dëmtuar që në portin e Gjoja Taurës në Itali. Nuk dihet se për cilat arsye nuk janë njoftuar autoritetet shqiptare. Në tjetër momenti dyshimt dhe mjaft problematik lidhet pikërisht me portin e Durrësit, ku konteneri kur zbuluar sasia e lëndës narkotike
ka kaluar në skaner, por sipas policisë ka rezultuar i pastër, çka do të thotë që janë duke u hetuar edhe punonjës të skanerit në portin e Durrësit, por detaj më interesant ka të bëjë pikërisht me faktin se në kontenerin i cili sipas shoferit të kompanisë, sepse alibia e tij do duhet të sqarohet dhe të konfirmohet nga ana e grupit të hetimit, është kontrolluar për afro 30 minuta nga tre persona të maskuar, ka mbetur një ndriçues i cili është konstatuar dhe marrë si provë materiale nga ana e policisë, sepse ka dyshime se mund të ketë gjurmë gishtërinç që mund t'i ndihmojë hetuesit dhe forcat e policisë për të shkuar tek autorët e dyshuar të kësaj ngjarje. Sigurisht që prokuroria është duke hetuar jo vetëm punonjësit e kompanisë, por edhe pjesëtarë të grupeve kriminale, të cilët sigurisht mund të kenë zgjedhur këto moment për të grabitur drogën, sikurse në fakt rezulton nga ana e dëshmisë së shoferit, nga dëshmia e shoferit. Faleminderit Klodi për lidhjen e drejtë për drejtë dhe raportimin që patëm. Faleminderit juve. Dhe me këtë tjetër lidhje drejtë për drejtë nga Klodiana Lala, për lajmin